Next Level nuk është një kurs i cili vetëm më ka mësuar se si të bëj para online apo edhe të përdor strategjitë më të mira. Ky kurs ka bërë më shumë tek unë. Ky kurs ka ndryshuar shumë çka tek unë. Unë tani punën online ja shoh ndryshe. Unë tani strategjitë që i përdor dhe motivin që unë kam marrë nga ky kurs është diçka që nuk përshkruhet me fjalë. Ndryshimi tek unë nuk është se e vrej vetëm unë, por e vren i gjithë rrethi im dhe e gjithë ekipi im. Unë jam më se e lumtur dhe më se falënderuese për mundësinë që ma ke dhënë, Visar, për mundësinë që unë tani jam më ndryshe, unë tani jam më fort dhe kam më shumë vetbesim në të gjitha aftësitë që unë i kam dhe që unë ndoshta nuk i kam parë deri tani tek vetja ime. Mirë po, ajo çka ti më ke mësuar, ajo çka unë kam marrë nga ky kurs dhe nga gjithë dija jote, unë e di se do ta kem shumë më të lehtë, sepse sfidat na ke mësuar se na rrisin, gabimet do të na bëjnë më të fortë dhe asnjëherë nuk është mjaftueshëm që ne të mësojmë. Faleminderit për gjithë ato çka ti e ke dhënë tek ne dhe unë e di se suksesi jonë do të jetë shpërblimi jot më i mirë. Përshëndetje grupi, shpresoj që jeni tu kalu një ditë mirë e të marë. Doshta m'ju përshëndet me këtë video edhe me shpreh falenderimet edhe mirënjohjet e mia për gjithsecilin prej jush, e në veçanti për Adelinën, Visarin edhe Auritën. Faleminderit për mundësinë që na keni dhënë, faleminderit për këtë kurs një mujorsh, faleminderit, Visar, për gjithë dijen, mbështetjen, si personale, si profesionale, faleminderit për gjitha ato këshilla aq të forta, aq të fuqishme, aq të mira, faleminderit për çdo ditë, çdo informacion që na ke dhënë, faleminderit për edukimin se na ke dhënë çelësin e asaj kutisë magjike që i nevojitet secilit prej nesh për me nxjerr ma të mirën prej vetes, me nxjerr atë pjesën unike dhe kreativitetin që na e kemi. Jam shumë mirënjohëse që jam këtu, që jam e rrethune me njerëz kaq vizionarë, e njerëz kaq të mirë e ndihmues. Me këtë video thash t'ju përshëndeti, po edhe të bëj diçka, dal pak prej zonës tem të komfortit se kom tentu, më duket kogja shumë për me bo qëtë video. Ju përshëndes e kalofshit mirë, kalofshit një ditë sa ma të mirë e shihemi në pramje. Përshëndetje për të gjithë, uroj që t'jeni mirë. Unë jam Kaltrina Demi Sjarina, jam e martuar dhe jam nënë e dy fëmijëve. Jam ekonomiste me profesion. Tani së fundmi jam kyçur edhe në një kompani ndërkombëtare si distributore e affiliate marketing. Në muajin shkurt, unë kam ndjekur një kurs intensiv me trenerin Visar Sogojeva, të cilin e falenderoj përzemërsisht sepse më ka treguar një rrugë të shkurt se si unë të kyçem në botën digjitale dhe të mësoj shumë strategji të cilat tani po i vë në profesionin tim, në përditshmërinë time. Shumë risi nuk i kam ditur, Visari më ka mësuar të gjitha platformat përmes një rruge më të lehtë që unë tani po e praktikoj dhe po ndërtoj rrugën drejt suksesit në botën e teknologjisë, affiliate marketing e shumë shumë të tjera. Faleminderit shumë dhe këtë kurs e rekomandoj tek të gjithë.